Zgjedhjet e ardhshme për Parlamentin Evropian do të shënojnë fillimin e një cikli të ri politik në BE. Analistët presin një institucion më të ftohtë, më të vështirë dhe më pak mikpritës për vendet reja. Shikues të nderuar, përshëndetje nga studio televizive Radios Evropa e Lirë në Prag. Unë jam Valona Tela dhe do t'ju shoqëroj në këtë edicion të ekspozes. Nga data 23 deri më 26 maj, miliona evropian do të zgjedhin se kush do t'i përfaqësojë ata në Parlamentin Evropian. Parlamenti Evropian së bashku me Këshillin e Ministrave të Shteteve Anëtare është përgjegjës për bërjen e ligjeve dhe miratimin e buxheteve. Ai po ashtu luan rol në marrëdhëniet e Bashkimit Evropian me vendet e tjera, përfshirë ato që duan të antarësohen në blok. Zgjedhjet për këtë institucion mbahen çdo 5 vjet dhe deri më tash janë konsideruar si proces i rëndomt, por me Britaninë në rrugë për daljen nga BE-ja dhe me rritjen e populizmit, ekziston një mundësi reale që partitë anti-BE të fitojnë vende të mjaftueshme sa për të trazuar punën e BE-s. Muajin e kaluar, partitë nacionaliste nga disa vende të Evropës kanë shpallur një aleancë me qëllim të, siç kanë thënë, ndryshimit të balancës së pushtetit në Bashkimin Evropian. Një koqir i takimit të tyre ka qenë zëvendës kryeministri i Italisë Matteo Salvini. Sot për shumë qytetarë, Bashkimi Evropian është një makth dhe jo një ëndër. Ne po punojmë për të sjellë në qendër të debatit punën, familjen, sigurinë, mbrojtjen e mjedisit dhe të ardhmen për të rinjt. Pro-evropianët në anën tjetër i shohin këto zgjedhje si referendum për mbjetesën e Bashkimit Evropian. Presidenti i Francës, Emmanuel Macron, është njëri nga udhëheqësit evropian që po bën fushat për ruajtjen e vlerave të bllokut. Javë më parë ai ka botuar një shkrim në gazetat evropiane, duke paralajmëruar se Evropa është në rrezik. Macron ka shpalosur idetë për, siç ka thënë, ringjalljen evropiane. Propozimet e tij kanë përfshirë rishikimin e sistemit të lëvizjes së lirë Schengen, krijimin e një policie të përbashkët kufitare, pastaj ndalimin e kompanive që kërcënojnë interesa strategjike evropiane e të tjera. Sipas disa analistëve, propozimet e Macronit përkojnë me rritjen e nacionalizmit në Evropë. Politikën Amerika e para të presidentit të SBA-s Donald Trump, kërcënimet në rritjen nga Rusia dhe Kina dhe sfida të tjera. Por për të folur më shumë rreth së ardhmes së BE-s, prioriteteve të saj, politikave të saj ndaj Ballkanit Perëndimor, në këtë edicion të ekspozes kemi të ftuar analistin e çështjeve evropiane, Rikard Josviak. E ndjekim bashk intervistën. Zgjedhjet për Parlamentin Evropian do të mbahen këtë muaj. Si e shihni ju përbërjen e ardhshme të tij? It will be a place that is colder. It will be a place that is more difficult. Parlamenti Evropian do të jetë një vend më i ftohtë, një vend më i vështirë. Bashkimi Evropian mund të mos jetë më edhe as mikpritës, sidomos kur bëhet fjalë për vendet e Ballkanit Perëndimor. Do të merret më shumë me çështjet që ndodhin brenda për brenda, papunësinë, sigurinë, migrimin, terrorizmin e të tjera. Do të jetë një institucion më i kufizuar, më pak global dhe më vetjak. Institution less global and more navel gazing. Çfarë shohin evropianët si një shqetësim kryesor për vendin e tyre? Për çfarë do të votojnë? It's about two things. It's about jobs and security. Për dy gjëra, vendet e punës dhe sigurinë. Krahas tyre vijnë edhe gjëra të tjera, si migrimi, integrimi, vlerat evropiane. E shihni lëvizjen e xhaketave të verdha në Francë për shembull, që proteston kundër establishmentit. Pra në vende të caktuara, qytetarët do të duan gjëra të caktuara. Në Gjermani apo vendet skandinave për shembull, shqetësim do të jenë ligjet e reja për internetin. Qytetarët atje mendojnë se Brukseli do ta cenzurojë lirinë e tyre në internet. Pra këto zgjedhje janë në fakt lokale, për çështje lokale, ndërsa çështjet më të mëdha kombëtare do të jenë siguria, vendet e punës, terrorizmi dhe migrimi. Jobs, terrorism, migration. I would say it like that. Cilat do të jenë top prioritetet e Parlamentit Evropian? It will be the big thing that's going to come now and that's going to be dominating the EU
are, I would say, two things. Do të thosha dy gjëra do ta dominojnë Bashkimin Evropian. E para është dalja e Britanisë nga BE-ja apo Brexiti. Kjo është dashur të ndodhë më herët, por do të vazhdojë të mbetet çështje për BE-n. Sipas të gjitha gjasave, BE-ja do të vazhdojë të ketë ligjvënës britanik. Britania do të marrë pjesë në këto zgjedhje, pra do të ketë pasiguri të mëdha. Çfarë do të ndodhë me Britaninë? Nëse largohet nga BE-ja pa marrëveshje, do të ketë sulm ekonomik. Do të flasim vetëm për vende pune, për tregje të trazuara dhe për luftë potenciale në Irlandën e Veriut. Çështja e dytë është shumë eurocentrike, por shumë e madhe në Bruksel dhe ka të bëjë me buxhetin e ardhshëm shumë vjeçar. Buxhetet në BE miratohen çdo 7 vjet dhe ne po i afrohemi kësaj periudhe. Vende të ndryshme, parti të ndryshme, njerëz të ndryshëm do të luftojnë për pjesën e tyre të tortës dhe torta do të jetë më e vogël. Pra do të ketë shumë grindje dhe shumë mospajtime dhe në fund para do të shpenzohen më shumë brenda për brenda BE-s dhe më pak jashtë. Çfarë mendoj se është një lajm i keq për zgjerimin. Bad news for example, enlargement. Cila pritet të jetë politika e BE-s ndaj Ballkanit perëndimor? You know, the bad news for Western Lajmi i keq për Ballkanin perëndimor është se në Komisionin e Ardhshëm Evropian nuk do të jetë më një person që do të merret me fqinjsinë dhe zgjerimin. Kjo do të thotë se Ballkani perëndimor mund të mos jetë më në krye të agjendës. Dhe për këtë rajon në 5 vjetët e ardhshëm do të ketë punë të vështira. Do të parafrohet dal ngadalë me BE-n, por nuk mendoj se ndonjëri prej vendeve do të antarësohet në 5 vjetët e ardhshëm. Ato do të mbahen në këtë udhë, por me më pak para dhe më pak joshje. On track, but with less money and with less attraction on the other side of the wall. Udhëheqësit kosovar presin liberalizimin e vizave këtë vit. Sa reale është kjo pritje? Yeah, no, of course they're expecting it every year, aren't they? I mean, I think Ata e presin këtë çdo vit, por mendoj se ka më shumë shanse që Shqipëria ta humbas liberalizimin e vizave këtë vjesht, sesa që Kosova ta fitojë atë. Ka shumë debate të iniciuara, sidomos nga Holanda, e cila është e pakënaqur me bandat kriminale shqiptare dhe do që të flas për mekanizmin e pezullimit të liberalizimit të vizave. Ka shumë gjasa që në vjesht Holanda mundësisht me mbështetjen e vendeve të tjera të dalë me vendimin për pezullim për herë të parë kundër Shqipërisë. Në një mjedis të tillë nuk mendoj se Kosova ka shanse për liberalizim, derisa Shqipëria e humb atë. I don't think that Kosovo have any chance of getting it when Albania is losing it. Pra Kosova nuk ka shanse këtë vit. I very much think that it's no chance this year. Of course miracles can happen. Unë mendoj se nuk ka shanse këtë vit. Natyrisht se mrekullit mund të ndodhin. Kjo varet edhe nga marrëveshja potenciale midis Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e marrëdhënieve, por kur shohim se sa ngadalë po shkon ky proces, nuk mendoj se mund të kemi një marrëveshje së shpejti e rrjedhimisht as liberalizimin e vizave. And then we can also wave goodbye to visa liberalization, I would say. Shikues të nderuar, sapo ndoqët bisedën me Rikard Josvia, ka analisti i çështjeve evropiane me sili në Bruksel. Në zgjedhjet e këtij muaji, të drejtë vote do të kenë rreth 400 milion qytetarë evropian, të cilët do të zgjedhin mbi 700 deputet. Secilit vend i ndahet numri i caktuar i vendeve në Parlamentin Evropian, varësisht madhësisë së popullsisë që ka. Malta, për shembull, me rreth gjysmë milioni banor, ka 6 deputet në parlament, ndërsa Gjermania me 82 milion banor ka 96 deputet. Zgjedhjet e para të drejtë për drejta për Parlamentin Evropian janë mbajtur në vitin 1979 dhe që atëherë numri i deputetëve është rritur për më shumë se 50%, por pjesëmarrja e qytetarëve në votime ka rënë vazhdimisht. Në periudhën 1979-2014 ajo ka rënë nga 62% në 42% dhe parashikimet për këtë vit nuk janë edhe aq optimiste. Barometri Evropian, i cili monitoron zhvillimin e opinionit publik në vendet anëtare të BE-s, ka publikuar një sondazh në shtator, sipas të cilit vetëm gjysma e popullsisë së rritur thotë se është e interesuar për zgjedhje. Gazeta New York Times në një artikull me titull "Çfarë në të vërtetë duan evropianët" shkruan se shumica e tyre duan ndryshime, por se kjo dëshirë mund të manifestohet në mënyra të ndryshme. Paradoksi i Evropës është se evropianët janë të bashkuar në besimin e tyre se bota ishte më e mirë dje, por ata janë të ndarë për atë se kur ishte epoka e artë. Partitë antimigrante ndrojnë për kohën e shteteve etnikisht homogjene sikur të kishin ekzistuar ndonjëherë, ndërsa shumë nga e majta janë nostalgjike për progresivizmin, që ishte tipari përcaktues i integrimit evropian, ka shkruar New York Times.
Kujtojmë se Evropa në vitin 2015 është përballur me krizën më të madhe me migrantë që nga lufta e dytë botërore. Mbi 1 milion migrantë, kryesisht të ikur nga lufta dhe varfëria në lindjen e mesme, kanë hyrë atë vit në kontinent. Dhe ky fluks është parë si faktori kryesor për rritjen e nacionalizmit në vendet si Hungaria, Polonia, Italia e të tjera. Ndryshe, zgjedhjet për Parlamentin Evropian do të ndikojnë edhe në emërimin e presidentit të ardhshëm të Komisionit Evropian, krahut ekzekutiv të BE-s. Komisioni i ri do të marrë detyrën në nëntor të këtij viti për një periudhë 5 vjeçare. Në votim këtë vit janë edhe kreu i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, kandidati i Evropës për të qenë sekretari i përgjithshëm i NATO-s dhe presidenti i Bankës Qendrore Evropiane. Shikues të nderuar, me kaq që mbyllim këtë edicion të ekspozes. Ju vazhdoni të na përcjellni në faqen tonë të internetit evropaelir.org, si dhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter dhe Instagram. Ekspozen çdo të shtunë orën 22:45 mund ta ndiqni edhe në radio televizionin e Kosovës. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru takofshim javën e ardhshme.